Fatkeqësisht, mblodh një kuvend dhe që nuk është në të mirë as të demokratëve as të qytetarëve shqiptarë. Është një kuvend që dukshëm është po përdoret si një mekanizëm kundër drejtësisë dhe kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këtu përmend në fakt Marin Glini tha diçka që është shumë e rëndësishme për të theksuar. Është bërë një ndryshim statutor që legjitimon në fakt thimin e një partie, një parti familjare. Sepse në 1963 nuk ka ndodhur asnjëherë që ndryshimet statutore të miratohen me një grupim aq të vogël 2/3 të Këshillit Kombëtar. Pra këtë e bën kuvendi. Dhe jo pa qëllim ato e thanë që po do hyjnë në fuqi. Pra unë dëgjova me vëmendje, pra ndryshimet statutore me 2/3 e kuvendit do të hyjë në fuqi. Pastaj ratifikohet ato në kuvendin e ardhshëm, pra ai do të hyjë në fuqi. Kjo është një goditje e parimeve të demokracisë dhe të funksionimit të një partie, për qëndrimin e vendimarrjes në një grusht njerëzish, pse jo dhe me lidhje familjare. Para disa kohësh ju vetë keni cilësuar që Këshilli Kombëtar ka shumë njerëz të cilët kanë lidhje familjare. Pra, dhe në këtë kuvend, me këtë ndryshim statutor, ata vetë e dëshmuan që kanë bërë një ndryshim të tillë për ta përqendruar. Pra kanë goditur atë demokracinë, nuk e di kjo është një lëvizje, se deri tani ne flasim për një lëvizje, një grupim që në fakt ka penguar Partinë Demokratike, ka penguar rotacionin politik, ka bërë zallamahi dyvjeçare që besoj me këtë kuvend kanë në atë çfarë ka ndodhur, sigurisht ka larguar dhe më shumë demokratët, sepse kanë kuptuar që asgjë nuk po bëj për to dhe për të mirën e qytetarëve shqiptarë. Ndryshimi statutor që është bërë është goditje e funksionimit të parimeve demokratike brenda një partie. Nuk ka ndodhur që ndryshimet statutore të mos merren nga një grup shumë më i madh. Jo.